Deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi ka depozituar në kuvend ligjin që sipas saj fushizon rolin e deputetit. Në një deklaratë për mediat, Kryemadhi u shpreh se deputetët hasin vështirësi në marrjen e informacioneve nga institucionet, duke marrë si shembull rastin e saj. Ajo u shpreh se nuk ka marrë informacione nga Bashkia e Tiranës, por edhe e Vorrës për çështjen e inceneratorit. Mbi 70% e kërkesave të qytetarëve nuk marrin përgjigje nga institucionet. Ky propozim për një rol më efektiv të deputetit është mbi të gjitha një shërbim për qytetarin. Në mënyrë që deputetët të kenë mundësi të interesohen për qytetarin, tha Kryemadhi, e cila theksoi se institucionet janë bunkerizuar. Projekt ligji propozuar thotë se nëse drejtuesit nuk japin informacion, parashikohen masa administrative. Projekt ligji besoj se o të mbështetet nga të gjithë deputetët, sepse fuqizon rolin e tyre, theksoj Mëtej Kryemadhi. Besoj se në vitet e fundit kemi parë gjithnjëherë më shumë zyrtar publik, që pas çesë e informacionit dhe bunkerizimit të brëndamureve të godinave të tyre qeveritare, synojnë të mbrohen nga përgjegjësia ligjore dhe publike për aktet korruptive dhe klientelista që ata kryejnë. Ndaj deputetit duhet ketë një akses të plot në informacionin për të mbrojtur interesin e shtetasve të Republikës Parlamentare. Unë besoj fort se forcimi i statusit të deputetit dhe jetës parlamentare në tërsi është fuqizimi i qytetarit dhe garanci për mbrojtjen e interesave të qytetarit, të zakonshëm, të biznesit të zakonshëm, të Shqipërisë dhe që ju përket të gjithë shqiptarëve dhe jo vetëm atyre që janë të lidhur me pushtetin. Unë vetë si deputete gjatë ushtrimit të kësaj detyre, të garantuar nga statusi i deputetit, pra kam hasur një refuzim të institucioneve publike për sa i përket çështjes së inceneratorit, duke filluar nga Bashkia e Tiranës, e cila ka refuzuar çdo kërkesën time zyrtare si deputete për të më dhënë informacion. Jo vetëm nga kjo, por edhe nga Bashkia e Vorrës dhe Rrokozhinës. Të tilla sjellje antiligjore pengojnë rolin kontrollues të kuvendit dhe faktimin në kohë të shkeljeve ligjore. Bllokimi i informacionit ul besimin e publikut tek veprimtaria parlamentare dhe prodhon pasoja serioze për interesin publik dhe financat publike. Në shumë raste mosdhënia e informacionit vjen nga drejtuesit e institucioneve, të cilët synim të veten kanë fshehjen e paligjshmërisë së tyre. Projekt ligji i propozuar sot parashikon që në rast se drejtuesi institucionit nuk jep informacion në mënyrë të përsëritur, procedura do të përfshi pasoja administrative dhe penale ndaj drejtuesit të institucionit, si dhe do të ngarkoj me veprime konkrete kryetarin e kuvendit, sekretarin e përgjithshëm dhe kryeministrin, për të siguruar që kjo çështje mos ngelet më në vullnetin e lirë të strukturave.